Të tregoj një shembull nga historia e shekullit kaluar. Në vitin 1938, një djalë i ri, student, e prodhon, e merr përsi në Japoni, e merr përsi për me prodhu një motor veture, motor automjeti, që me shku mja shit fabrikës të Toyotës për nevojat e veta që i ka. Edhe ai me mundësi minimale, pa fabrik, pa alete, pa kurgjo, me mundësit minimale që i ka për vullnetin e mirë dhe dëshirën për me arritë qëllimit, nis edhe prodhon një motor. Edhe kur ja çon fabrikë Toyotës motorin, Toyota nuk e pranon. Pse? Thot, ky motor nuk është kompatibil me automjetin, veturën teme që e kam bënë. Do të është më i madh se karoseria, nuk kam mundësi me e përshtat atë motor me këtë karoseri. Këtë ai mundi i shkoj poshtë, i shkoj huç. U desh më kthit e shokët e vet, e shokët më tall me të, më thon, "Çe, u munove një vjet e dy e tre, punove shumë, edhe në fund badjava. Këtë ai mund që ti e dha, shkoj kot." Mirë po, ky ishte njëri që nuk ndalej. Në vitin 1940, mas 2 viteve, e boni një motor tjetër, të përshtatshëm për karoserinë e Toyotës. Kur ja çoj, e tha, kjo është tamam. Edhe në shkujtën kontratën që kemi e prodhu motorin Toyotës. 1940 fillon lufta e parë botënore, hinë Japonia në luftë. Bie poshtë marveshja, se pej marveshja shka qenë, që fabrike e Toyotës mi idhonë qiment për maja me ndëtu një fabrikë, që me prodhu motorat e motorat mi ble Toyota. Hinë luftë, ra marveshja në ujë. Qa boni ki djali, sunal, për sëri vazhdoj, me mjetet edhe shok që i kishte, shpiki një metod të prodhimit të qimentës për të cilin kishte nevoj dhe i boni fabrikat. Tamam i boni fabrikat luft, lufti zgjati, dhe më lufta e dytë botnore, gjithë në edhim, zgjati një kohë të gjatë. Edhe fabrikën 2-3 herë e sulmuan forcat armatosat Amerikës në atë kohë, edhe e dëmtuan pjesë ma vitale. Makinat ma të rëndësishme që i kishte. A u nalki? Jo. Në atë kohë, dhe dhe të përdoshin aeroplanat, tanket e ndryshme për benzin. Edhe këta me shokët e vetë, këj gjalli me shokët e vetë, shkojshin dhe im lëndëshin ato kanoqet apo kantat e benzinit, dhe improvizuan mjetet e nevojshme për prodhimin e motorit. Edhe vazhduan me prodhimin e vetë. Shikoni, mas sa shka ndodhi, ndodhi tërmeti. E goditi fabrikën tërmeti edhe dëmtoj kure paki se njëherë, dyherë, treherë, katërherë, për pestën, ta për ta shes fabrike me që ka aty fabrikës Toyotës. Edhe e bleju Toyota mas lutës ditë botnore dhe thot ketë fabrikën e ti. Por mas lutës ditë botnore kishte problem benzinit, si ku se tash, për shemo benzin ka, ama qmimet e mdoja. Edhe dalë ka dalë edhe na ke që kemi kere vetura, kina mi lonë të shpije, kina me njës me ezë koma po me bicikla. Se shtrejnët, nuk i ti levërdi ekonomike me ecë. Edhe mas luftës në Japoni, ishte shtrejnët me ecë me vetura. E kje kishte një bicikl, se kjo u boj inxinjer i motorave. Tu e menu, tha pëse si a bëj unë një motor bicikl tim, e prej bicikl e bëj motorcikl. Edhe a bëj motorin biciklës, edhe normalisht më një kohë kur Japonia veç kishte, ishte stagnu, ishte ndalë. Se mas luftës normalisht do pësohë zhvillim ekonomik. Edhe benzin s'kishte, qarkullimi ishte i vështirë, kur e boni ki bicikl në vetë motorcikl, filluan kojshit e shokë, thënë eja, apo në bonë edhe neve që shto. E filloj me prodhu e motora për motorcikla. Mirë po, kur filloj me prodhu motorat, ishte gabariti i madhë, se mundësit teknologjike në atë kohë ishin tila, edhe nuk mundi me arritë shmim të letë, edhe i bleshin motociklat vetëm ata që i kishin për shtatin dhe i kishin më rakë, e jo që kush i kishin nevoj për tha. Mirë po ki pastaj ju fut punës për sëri, me fillu e me mendu me bo një motor, një motocikl ma të vogël dhe ma të letë dhe me shmim ma të lirë. Por për me bo këtë punë, i duheshin pare kapital, se për me bo punë mdoja duhet kapital. Në atë kohë një Japoni, kanë qenë 18.000 dyqane që kanë shitë motocikla dhe bicikla. Edhe kjo e merë iniciativën, gjdo dyqanit i qënë ka një letër. Dhe thot,
nëse doni me mdihmu më një projekt i cili e kthen gjallërin në lagjet tona pas luftës së dytë botnore që u dëmtu ky shtet shumë, atëm ne kam një projekt që biciklat e tona me i shëndru në motocikla, e paksojmë hargjimin edhe e shpejtojmë qarkullimin. Prej 18.000 dyqaneve që ki u shkrohu letër, parëndë 18.000 letra me i shkrujt. Para më ndoni diku shpineve me konë ajtë që i shkun 18.000 letra. Me të 5-ën, 6-ën, ajtë 10-ën, kënë balve se, u lova. Ajtë dhe pun tjetër të shofim. 18.000 letra i shkun 18.000 dyqaneve. Për 18.000 dyqaneve, 5.000 dyqane i përgjigjen pozitivisht edhe japin ndim për me formu një kapital me të cilin e fillon prodhimin e motocikletave, që edhe sot e kësaj dite na e dim të gjithë se motocikletat më të mira, më të shtrenjta, më të shpejta vinë prej Japonisë, domodin prej atyre vendeve. Pastaj çka ndodh? Ky njeri mas një kohë të shkurt fiton çmim shpërblimin e perandorit të Japonisë si njeri domodin i suksesshëm në jetën e tij. Mas një kohë të shkurt fillon me i eksportue motocikletat në Evropë dhe në Amerikë. Edhe derisa në vitet 70, 1970, fillon me prodhue edhe veturat e veta me emrin e vet. A dini cila është kjo fabrik? A dini cila është, domodin kjo firmë? Është Honda. Dhe do të shikoni, çfarë punë e pandalur për 1938 dhe 1970. 33 vjet pandal, punë e vazhdueshme, me peripecit vazhdueshme, me pengesat vazhdueshme, me presionet vazhdueshme, me munges mjetës vazhdimisht, mirë po, a unal, nuk unal. Hajde, krasoni vetën tonë dhe këtë shembullë.